Ishtë deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu dhe mbështetës të Partisë Demokratike Dega Pogredec kanë protestuar për më shumë se një orë për para godinës ku është instaluar edhe KZAZ-a numër 67 në Pogredec tek qendra kulturore e fëmijëve. Ata kanë kërkuar lirimin e zyrave dhe nxjerrjen jashtë të materialeve zgjedhore. Kam objektin që ka marrë në ruajtje dhe unë objektin që ti ke marrë në ruajtje, për çfarë ke marrë në ruajtje, çfarë ka aty brenda, sepse ka materiale zgjedhore të cilat janë të palishme. Dhe mbi të gjitha, policinë e shtetit të nderuar zotëri, juve nuk ju komandon KQZ-ja. Se është turp. Nuk ju komandon KQZ-ja. Nuk është pronë e Edi Ramës, nuk është pronë e Abdylajve dhe të Bajrave dhe të këtyre që vjedhin votat. Të lutem shumë. Ajo është një pronë e cila i përket këtyre qytetarëve. Pas gati një ore protest, nuk mungoi edhe tensioni dhe shtyrja mes protestuesve dhe policisë, e cila mundi të qetësoi edhe situatën duke mos lejuar që ta të futen brenda KZAZ-s. Ndërkohë mësohet se grupi hetimor pas protestës mriti në vendngjarje, por nuk raportohet për asnjë të proceduar nga protestuesit.